tuhur. A ke parë si disa familje ndohen më lehtë se disa të tjerë? Ngjajshëm, disa të tjerë janë pipesh, ndërsa disa të tjerë janë tamam. Shumë fëmijë kanë probleme shëndetësore, disa fëmijë kanë probleme me shikimin, duke ndetur vetëm para tabletave dhe telefonave. Disa e kanë gjumin e çrregulluar, nuk kanë ushqim me rregull e tjerë. Vërtet, këto probleme më bëjnë të mendoj se si te kalohen këto probleme. Unë më herët nuk flia fare me rregull, natën s'mëzinte gjumi, ndërsa ditë flia aq shumë. E kam një familjar mjek, i tregova, kështu e kështu, më tha, a merresh me aktivitete fizike? I thash, jo, shumë rrallë. Më tha, duhet të merresh me aktivitete fizike, sepse ata të rregullojnë gjumin, ushqimin dhe të bëjnë të ndihesh sa më mirë. Ndaj, unë vendosa dhe ndava një pjesë të kohës për aktivitetet të lira fizike. Edhe mua më pëlqen aktivitetet fizike. E shoh, babi im merret me fitness. Ai e ka të rregulluar edhe ushqimin, po ashtu edhe gjumin. Po ty Sara, atë është rregulluar gjumi? Po, si kam filluar të merrem me aktivitete fizike. Në fakt, pasi e fal namazin e sabahut, filloj me aktivitete fizike dhe gjatë gjithë ditës ndihem shumë mirë. Dhe nuk përtoj të ndihmoj mamit në punët e shtëpisë dhe jam aktive në përgjithësi. Si që duke treguar, me ke bërë të mendoj që edhe unë të filloj të merrem me sport. Po me ushqimin, a je më mirë? Si jo, aktivitetet fizike kanë ndikuar në çdo anë për të mirë tek unë. Dhe nëse vazhdoj kështu, mendoj të ushtroj ende më shumë dhe në të ardhmen të merrem me ndonjë sport, të bëhem kampione si Majlinda. Sa bukur, sporti t'i ngrit ka ambicjet dhe të bëj ka bashkëpunues. Si që thash edhe më herët, më ke bërë të mendoj që të filloj edhe unë të merrem me sport. Po tani ti sa ushtron? 20 deri në 30 minuta. Kaq preferoj për në fillim. Edhe pse është pak kohë, por gjatë gjithë ditës ndihem shumë mirë. Edhe ushqehem më mirë, edhe flej më mirë, edhe mësoj më mirë, por mbi të gjitha edhe falje më mirë. Masha Allah, insha Allah ja kaloj Malindes, edhe ti, edhe une. Çfarë ushtrimesh bën? Mua më pëlqen vrapimi më së shumti. Jo që vrapoj shumë shpesh, por prej sot ndoshta do të filloj të vrapoj më shpesh. Ushtrime në fillim bëjnë zemje, pastaj vizgjatje, vrapim në vend, vrapim të lehtë në disa metra. Pushoj pak, pastaj të njëjtat i bëj përsëri, mundohem t'i bëj më shpejt dhe më shumë e kështu me radhë. E dim se më pëlqen vrapimi më së shumti? Transmetohet se profeti dhe Aisha radiallahu anha ka ngaruar 2 herë dhe në të parën ngar ka fituar Aisha radiallahu anha dhe në të dytën ngar ka fituar profeti ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sa sport i bukur dhe atraktiv të pëlqen. Mua më pëlqen ashtu se të pëlqen ty. Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, tregon. Dole me profetin në një udhëtim kur isha vajzë e re dhe nuk isha e shëndosh. Ai u tha shokëve të tij të ngisnin shtazve përpara dhe më tha mua, eja dhe garojmë në vrapim. Garova me të dhe e munda. Ai nuk më kërkoi të garoj derisa unë të shtoja peshë. Pastaj ai përsëri më ftoi në një udhëtim dhe u tha shokëve të tij të ngisnin shtazve përpara. Unë garova me të dhe ai më mundi mua. Qeshi dhe tha, kjo ishte për herën e kaluar. Po, si që kemi folur edhe në emisionin e kaluar, pra tek ushqimet e shëndetshme, nëse shtojmë peshë, nuk do të mundemi të luajmë mirë dhe nuk do të arrijmë që ta fitojmë lojën. Allahu të shpërbleft Aina. Tani është radha e Asfjes, të shohim çka përgatitur për sot. Shikues të dashur, si gjithmonë unë bëj diçka për ju, kurse për sot kam menduar të bëj diçka më atraktive. Siç po shihni, unë kam bërë fushën e volejbollit paksa reale. Fusha e volejbollit është e gjatë 18 metra, 9 metra në të gjatë dhe 9 metra në të majtë. Rjeta është e gjatë 2 metra e 43 cm për djemë, kurse për vajza është 2 metra e 24 cm. Loja volejbollit luhet me 3 apo 5 sete, por nëse fitohen 25 pikë, dhe 25 pikë duhet të kenë 2 pikë diferencë. Atëherë, nëse është 23 me 23, duhet të vazhdohet loja deri me 27 pikë.
Por, nëse është 22-23, atëherë seta e parë përfundon me 25 pikë. Loja e volejbollit luhet me top të butë, i cili peshon prej 260 gram deri në 300 gram. Loja e volejbollit ka 6 lojtarë, i cili të gjithë prej tyre kanë nga një lojtar rezervë jashtë loje. Ja, kështu ishte loja e volejbollit. Si gjithmonë, unë kam një porosi për ju. Porosia ime për ju është: angazhohuni me ndonjë sport, sepse sporti është shumë me vlerë. Deri në takimin e radhës, selam aleikum. Ndërsa tani është radha e Hafsës. Shikues të dashur, sot unë për ju dhe motrat Little Sisters kam përgatitur një lojë. Loja është kështu. Në fakt, në fillim, a mund të më ndihmoni ti i hekim këto tavolinat? Dhe ti, Sara, a mund të më ndihmosh të hekim këtë? Sigurisht. Loja luhet me top volejbollit. Dhe kush jep në 3 herë në unas, ajo ka një shpërblim. Në fillim shkojmë tek vija dhe kërcejmë 3 hapa. Dhe gjuajmë në unas apo në kosht. Kështu veprojmë 3 herë. Vazhdojmë ajnën. Ajna nuk shënoi herën e parë. As të dytën. As të tretën. Vazhdojmë asin. Asja shënoi herën e parë. Vazhdojmë të ditën. Të ditën jo. Të shojmë të tretën. Të tretën, ja. Tani është radha e Sarës. Sara gotin e parë e shënoi. Të shojmë të ditën. Të ditën, ja, fatkeqësisht. Të tretin. Dhe kështu që Asja dhe Sara janë të barabarta. Dhe ato dia do të luajnë edhe nga një herë. E Asja? Asja shënoi. Të shohim Sarën. Sara nuk shënoi. Dhe fituesja është Asja. Tani mbyllësit Asja. Mund t'i hapësh tani. Wow, besoj se është diçka shumë e bukur. A mund ta nxjerr ta shoh? Sigurisht. Wow, Allahu të shpërblet Hafsa. Amin edhe ty. Dhe shikues të dashur, ju mos harroni të na bëni like në Facebook dhe subscribe në YouTube. Assalamu alaikum. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
Sa sport. Rjeta është e larë. Po shumë Ranieri.